sporti, çurda dhe goca ta kënaq shpirtin. Jo vetëm që të mban fizikisht mirë, por edhe kur nuk e ushtron, targëton kur e she. Dhe aq më tepër kohët e fundit, këtë muaj domethënë, kemi edhe kompeticionin e rëndësishëm që është Europiani, pra kampionati Europian. Unë dua të di, cili është ai ekip për të cilin ju bëni tifoz lig dhe e pëlqeni dhe pse jo të fitoj edhe kupën si kampioni Europës? Ç'a mendoni? Ç'ni ty, më ç'ni ty? Ç'a mendoni ju? Domethënë ç'a mendojnë njerëzit? Haj. E pëlqeni sportin e ndiqni? Shumë. Ja gjithmonë, pjesërisht kur kam kohë. Them drejtën, nuk jam shumë e zhurmuar në sportin. Po me sportin përgjithsisht un ato ndeshje që arri për shkak të punës, e shikoj dargave, më pëlqen. Si u zhdukur kampionati evropian deri në këtë moment? Shumë e mirë. Unë jam italian, jam anglez. 2-3 ndeshje kam ndjekur, ato ndeshje kanë qenë shumë të bukura. Jo, nuk po e ndjek fare absolutisht. Në futbolli si vjet nuk është në atë lartësinë dur, përveç se Italia është një çikë më mirë, Anglia, diçka, do me thëmë, Gjermania, do me thëmë, janë ekipe, do me thëmë, si ndeshje, si futbol, do me thëmë, këtë vit nuk është në një ndjesi e male, për, sepse dhe pandemia ka për të vetën edhe. Kush mendon ti që e meriton kupën? Franca. Ka lojtar më të mirë, i ka hyrë gjithë. Si Mbappé, si Griezmann, si Benzema. Mundet, do me thëmë, që kam parë deri tashi, Italia më ka lënë një, do me thëmë, deri tani ka lojtur bukur. Base Holanda, ta provon dhe Holanda njerë se ka nevoj. Po si kur mos ta fiton dhe të mërziteshe? Ja, absolutisht jo. Ku jetojmë? Absolutisht jo. Tifozi apo në një ekip zemrës ke? Tifozi jam me Gjermanë. Si në futbol, si në ekonomi, si në janë të qëndrushë. Po përderisa bën tifo për Gjermani, pse më thua Italia? Po Italia ka lojtur bukur. E që keqë në fakt, sepse si vjetë ne nuk jemi protagonistë. Po si vjetë s'kasut, bëllë as trenje. Ato lojtarë janë prapë, po s'ka trenje, se trenje i të dhe vjeqarë do të bëjë futbolisë vitet luhe, që ti marrë janë vitë. Që të dyremi bëjmë pifë për i vëtë tjetër. A jo, se pun tifa, ajo është gusto. Ajo është gusto, së është tifa. Ti do ishte për shumë, do bëjë për lojtarë dhe mi. A më kur s'ka, po. Nuk përë se në adhem shumë. Si e shef, e shion me miqt apo në familje? Po në familje, zakonisht në familje. Kur vete në dagë në shpi, në më ato ndeshe që shikojnë në dagë që marri në orari. Po sa rëmuj bëke në shpiti më duket? Po jo, nuk bene jo. Po jam apasionuar dhe me dhe. E shikoj një gjë. Në më dhe në që më pëlqen, por... E qem? E kam qem. Back in Boeing.